Vota e shqiptarëve që jetojnë jashtë vendit do të kushtojë 250 milion lek. Qeveria ka vendosur të jap Komisionin Qendror të Zgjedhjeve 2.5 milion euro shtesë vetëm për projektin e regjistrimit të zgjedhjeve në diasporë. E ndërsa fondi është miratuar nga qeveria, Komisioni Rregullator ka hartuar një listë me 10 akte të nevojshme ligjore duke përllogaritur edhe afate të cilat duhen respektuar për të garantuar që shqiptarët e cilët jetojnë jashtë vendit të votojnë në zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Deri në 15 nëntor, KQZ do të miratojë rregullat se si do të regjistrohen shqiptarët që jetojnë jashtë vendit e që dëshirojnë të votojnë në zgjedhjet e ardhshme. Do të hartohen rregullat posaçme për procesin e votimit, për procesin e administrimit dhe numërimit të votave që vijnë jashtë vendit, të cilat KQZ i ka përllogaritur të jenë gati para mesit të muajit nëntor. Vota e shqiptarëve që jetojnë jashtë vendit është rrisia më e madhe e zgjedhjeve të ardhshme parlamentare, e njëherësh sfida më e madhe për Komisionin Qendror të Zgjedhjeve.